Ekonomia e Shqipërisë ka vijor të rritet në gjysmën e parë të vitit e ndihmuar nga të gjithë sektorët e ekonomisë, thot në konferencë Ministri i Financave Petrit Malaj, teksa ndalet tek objektivat sa i takon prodhimit kombëtar dhe të ardhurave për frym. Sipas parashikimeve të Ministrisë së Financave, do të ketë deri në fund të vitit një rritje prej 4%. Parashikimi ynë është që deri në fund të vitit 2026 prodhimi i brendshëm bruto të arrijë në nivelin e 29 miliard eurove. Për vitin 2026 ne parashikojmë që të ardhurat për frym të shkojnë në masën 12.200 euro. Ndikim në rritjen e të ardhurave në 6 mujorin e parë të vitit, Malaj thot se ka pasur edhe procesi i rivlerësimit të pasurive të paluajtshme, i cili parashikon afrimin në vlerës së pronës me çmimet reale të tregut, kundrejt një tatimi prej 5%. Të ardhurat kapin vlerën e 5 miliard lekëve apo rreth 50 milionë euro. Kjo shifër në fakt e arktuar deri tani është pothuajse e njëjtë me atë të procesit të fundit të bërë nga rivlerësimi në vitin 2022, e cila në total për gjatë gjithë vitit 2022 ishte në masën 5.6 miliard lekë. Sa i takon kompensimit të TVSH-s me 10% për fermerët, Malaj u bën apel grumbulluesve të lëshojnë autofaturat, pasi janë në monitorim nga tatimet. Kemi pasur në total 2397 aplikime nga fermerët, me një vlerë totale të kërkuar për kompensim në masën e 587 milion lekëve, ose rreth 5.9 milion euro. Ju bëj edhe një thirrje subjekteve grumbulluese dhe përpunuese që të vijojnë të lëshojnë faturat për fermerët, pasi kemi shqetësime të marra nga ky grup, për sa i përket marrjes së faturave, është në fakt një sektor që ka një monitorim të thelluar nga ana e administratës tatimore. Pavarësisht pasigurive që burojnë nga lufta në lindjen e mesme që solli rritje të çmimeve edhe në Shqipëri, Malaj thot se inflacioni në 6 muajt e parë ishte 2.7%, por nuk përjashtohet mundësia e rikthimit të bordit të transparencës nëse çmimi i karburantit vijon të shtrenjtohet. Patjetër që nëse do të kemi një rritje të çmimeve për një periudhë relativisht të gjatë, pa diskutim që do të hyjë përsëri në fuqi edhe bordi i transparencës. Ju faleminderit.